السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم ومن كان مريضا على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Përkthimi I këtij ajeti vijon kështu: Muaji I Ramazanit është ai në të cilin zbriti Kurani si udhërues për mbar njerëzimin dhe plot me shenja të qarta, të cilat mbartin udhëzim dhe çështje dalluese midis të mirës dhe të keqes. Pra, kushdo nga ju që e gjen këtë muaj, le ta agjërojë, për sa I përket atij që është I sëmuar apo udhëtar, atëherë le të plotësoj numrin e agjërimeve në ditë të tjera. Allah dëshiron që t'ju lehtësoj dhe jo që t'ju vështirësoj. Ai dëshiron që të plotësoni numrin e ditëve të agjërimit me lehtësi dhe të madhroni Allahun sepse ai ju ka quar në rrugë të drejtë dhe të falenderoni atë. Rëndësia e Kuranit famlart, nevoja për të zbatuar atë, si mund të veprojmë në përputhje me Kuranin dhe si mund të shërbej Kurani si burim I jetës për njerëzit dhe cilat janë ato ndikime shpirtërore që Kurani ushtron mbi jetën njerëzore. Pra, të gjitha këto çështje që ne mësojmë nga Kurani famlart dhe prandaj Kurani famlart, I cili është që përmban një ligj shpirtëror dhe shariat, duke zbatuar këtë libër, ne nuk është që krijojmë mjete
dhe arrim mjete për të mundësuar zhvillimin ton shpirtëror, fetar dhe moral, por njëkohësisht ne arrim të bëjmë, të realizojmë zhvillimin ton material. Prandaj në këtë ajet përmendet edhe rëndësia e recitimit të Kuranit në muajin e Ramazanit, edhe duke lidhur Kuranin me muajin e Ramazanit, Zoti tregon edhe përmend edhe vlerat e Ramazanit që shfaqen në këtë muaj. Shahru Ramadan alladhi unzila fil Quran. Duke përmendur këtë, Allah thot që kjo është libri i fundit dhe ligji i fundit dhe libri i përsosur, i cili ka një lidhje të ngushtë me muajin e Ramazanit, dhe ai person i cili dëshiron dhe synon të arrijë dhe të shënojë progres në gjendjen e tij shpirtërore, në gjendjen e besimit, ai duhet të përhap këtë libër të përsosur dhe këtë shariat në dunja, në botë, me qëllim që bota të njihet me mesazhin e këtij libri. Dhe ai njeri i cili dëshiron të çojë veten, të zvendos veten në kohën e Profetit sallallahu alajhi wasallam, pra të çojë veten në kohën e Profetit sallallahu alajhi wasallam, dhe ose dëshiron të fitojë afërsinë e Zotit të lartësuar, edhe të dëgjojë atë thirrje ku Zoti thotë fa inni qarib, që unë jam i afër. Atëherë ai duhet të plotësojë, duhet të përmbush të drejtat e Ramazanit dhe të drejtat e Kuranit famlar, dhe të kuptojë lidhjen midis tyre, pra midis Ramazanit dhe midis Kuranit. Këto distanca kohore në muajin e Ramazanit afrohen, madje afrohen aq shumë gati që bashkohen. Prandaj besimtari i cili ka mundësi për të xhiruar në këtë muaj dhe ka mundësi për të fituar vlerat e këtij muaji, duhet të bëjë çmos për të fituar bekimet e këtij muaji të madhërisëm. Edhe komentuesit të ndryshëm kanë përmendur në lidhje me vlerat e muajit të Ramazanit, kanë përmendur që në Kur'anin famlar janë përmendur porositë të veçanta, urdhra të veçanta në lidhje me muajin e Ramazanit. Prandaj edhe Mesihu premtues alayhis salam thotë që shahru Ramadan alladhi unzila fil Quran, ai thotë që edhe pse është një fjali e shkurtër që tregon dhe shpjegon madhësinë dhe madhështinë e këtij muaji të madhërisëm, po kështu për shkak të kësaj madhështie, edhe shpërblimi i agjërimit është i jashtëzakonshëm, është shumë i madh. Prandaj në këtë mënyrë edhe agjërimet bashkohen me vlerat e Kuranit famlar. Prandaj kërkesat e agjërimit dhe të drejtat e agjërimit janë që ne të analizojmë dhe reflektojmë mbi Kuranin famlar, të mendojmë thellë mbi Kuranin famlar, mbi mesazhin e tij, të lexojmë komentimet e Kuranit apo të dëgjojmë ato. Edhe me sa kam analizuar dhe me sa di unë dhe kam kontrolluar, kam parë që një numër i konsiderueshëm nga xhamati janë në këtë gjendje që nuk përpiqen të plotësojnë ose të përmbushin të drejtat e Kuranit famlar në këtë muaj të madhërisëm. Pra në kuptim që nuk lexojnë Kuranin me aq vëmendje, me aq përqendrim sa u duhet. Edhe nëse lexojnë Kuranin famlar, lexojnë me një mos përfillje, prandaj ka nevojë që të interesohemi edhe drejt ndaj kësaj çështjeje. Në lidhje me Kuranin famlar, Allah thotë shahr Ramadan alladhi unzila fil Quran. Ka një kuptim edhe ka gjithashtu këtë kuptim që pikërisht në këtë muaj, pra në muajin e Ramazanit, Kurani filloi të zbriste apo zbriti Kurani. Hazrat Aisha radhiyallahu anha gjithashtu ka transmetuar që Jibril alayhis salam çdo vit vinte te
ishte i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam edhe recitonte atë pjesë të Kuranit që ishte zbritur deri në atë moment, deri në atë kohë. Pra gjatë muajit të Ramazanit, Jibril alayhis salam recitonte gjithë Kuranin që ishte zbritur deri në atë moment. Edhe në kohën në Ramazanin, në vitin që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ndroi jetë, ishte Ramazani i fundit i jetës së Profetit sallallahu alaihi wasallam, Jibrili alayhis salam kishte recituar 2 herë Kuranin që ishte shpalur deri në atë moment. Pra edhe sjellja e Profetit sallallahu alaihi wasallam dhe karakteri dhe modeli i tij gjithashtu në tërheq vëmendje që të paktën duke ndjekur mënyrën e sunetin e tij, ne gjithashtu duhet të përfundojmë të paktën një herë leximin e Kuranit në këtë muaj. Edhe duhet të bëjmë këtë lexim me vëmendje, me përqendrim, sepse duke lexuar Kuranin me vëmendje, ne do të arrijmë të kuptojmë porositë dhe urdhrat e Kuranit, edhe vetëm atëherë kjo do të na shërbejë për ne si hudallin nas, pra udhëzim për mbar njerëzimin. Edhe derisa njeriu nuk e kupton rëndësinë dhe filozofinë e diçkaje, ai nuk mund të shërbejë si udhëzim për të. Pra është shumë e rëndësishme që të lexojmë Kuranin në këtë muaj. Po gjithashtu Allah thotë që kjo udhëzim është shoqëruar me argumente. Pra nuk thot vetëm Zoti që lexojeni këtë sepse është hidajet, sepse është udhëzim, por thot çdo udhëzim ka argumente përkatëse. Pra kuptojini dhe lexojeni këtë dhe zbatojini atë mbi jetën tuaj. Sepse atë që njeriu kupton me anë të argumenteve, me anë të provave, vetëm atëherë ai mund të ajo vepër ngulitet thellë në zemrën e njeriu, në shpirtin e njeriu. Pra vetëm duke kuptuar thelbin e udhëzimit, njeriu mund të kuptojë. Pra nuk janë vetëm shenja, po nuk janë vetëm shenjat, udhëzime, por janë edhe argumente që i shoqërojnë atë. Pra vetëm në këtë mënyrë edhe ne mund t'i përcjellim këto mesazhe tek të tjerët, sepse duke kuptuar argumentin ne mund të bisedojmë edhe mund të përcjellim këtë mesazh edhe tek të tjerët. Pra edhe në këtë mënyrë ne mund të përmbushim edhe porosinë e Kuranit në lidhje me tablighin, në lidhje me përhapjen, në lidhje me thirrjen e ndaj Islamit, i cili është një ndër porositë e Kuranit, një ndër porositë e Kuranit në lidhje me që është edhe i cili është edhe një lloj, një kategori e xhihadit. Pra pas e thot Zoti i lartësuar që në të, pra në Kuran është edhe Furkan. Pra janë ato argumente që janë ashtë të fuqishme dhe ashtë të forta që dallojnë të vërtetën nga gënjeshtra. Pra ata që ai që vepron mbi Kuranin ka një dallim nga të tjerët. Pra sepse duke vepruar mbi Kuranin, mësimet e Kuranit famlar, ai patjetër duhet të jetë ndryshe nga të tjerët. Edhe gjendja e tij shpirtërore dhe gjendja e tij e besimit duhet të jetë veçanërisht e shquar dhe e dalluar nga të tjerët. Kur flasim për Kuranin famlar, gjithmonë duhet të flasim mbi argument, nëpërmjet argumenteve, edhe kur flasim argumente, atëherë asnjë libër dhe asnjë fe nuk mund të qëndrojë krahas Kuranit, sepse mësimet e tij janë vërtetuara edhe në të kaluarën, pra janë fakte historike, edhe këto fakte historike qartësojnë edhe vërtetojnë e përsinë e tyre para feve të tjera. Veç kësaj, nga fillimi deri në fund, Zoti i ka dërguar Kuranin, edhe ky Kuran gjendet edhe sot e kësaj dite i mbrojtur në gjendjen e tij origjinale. Pra premtimi i Zotit që ishte në lidhje me mbrojtjen e Kuranit është vërtetuar në çdo kohë. Prandaj Zoti i lartësuar thotë që përveç agjërimeve që do të mbani në këtë muaj, duhet të bëni edhe një përpjekje të veçantë, pra të shtoni diturinë tuaj, njohurinë tuaj, urtësinë tuaj, duke lexuar, duke mësuar, edhe duke hedhur këto porosi në praktik, në jetën tuaj praktike. Pra analizoni porositë e Kuranit edhe zbatojini ato mbi jetën e tyre. Mesih premtuar selam thotë
në lidhje me ajetin kuranor që hudal linnas wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Ai thot Kurani famlar cilësohet me 3 tipare. I pari që ai udhëzon ndaj atyre njohurive shpirtërore që ishin të panjohura më parë. I dyti që Kurani parashtron me imtësi dhe detaje ato çështje që deri atëherë ishin trajtuar vetëm për siptazi, pra në mënyrë sipërfaqësore. I treti që Kurani famlar të jep vendimin përfundimtar në lidhje me çështjet e koklavitura dhe konfliktuale dhe kështu dallon të vërtetën nga e gënjeshtra. Pra, është një libër i përsosur dhe i pashembullt, i përkryer që parashtron çdo çështje në mënyrë të përkryer, që nxjerr në pa të gjitha gabimet e feve të mëparshme dhe të librave të mëparshëm, edhe plotson mangësitë e tyre. Kjo është mirësia e Zotit ndaj nesh që na krijoi pikërisht në mundsoi që të jetonim pikërisht në këtë kohë, të pranonim mësimin e premtuar selam dhe duke pranuar mësimin e premtuar selam të njiheshim dhe të mësonim rëndësinë dhe thelësinë e Kuranit famlar dhe urtësinë e tij, edhe janë pikërisht ato urtësi dhe ato njohuri që mësimi i premtuar selam na ka parashtruar nëpërmjet librave të tij, edhe vetëm kështu, duke lexuar librat e tij ne mund ta kuptojmë njohuritë dhe thelësitë e Kuranit famlar. Unë tani do të parashtroj disa citate nga shkrimet e mësuesve të premtuar selam që na shpjegojnë rëndësinë dhe statusin e lartë të Kuranit famlar, edhe gjithashtu na tregojnë dhe na tërheqin vëmendjen ndaj përgjegjësive tona që duhet të përmbushim ndaj Kuranit, edhe vetëm jo vetëm që duke marrë parasysh këto porosi, nuk duhet të jo vetëm që të lexojmë dhe Kuranin dhe të mësojmë të tjerëve, por gjithashtu duhet të veprojmë dhe duhet të zbatojmë porositë e Kuranit në jetën tonë. Mësimi premtuar selam shkruan: fjala Khatamun Nabiyyin, pra vull e të gjithë profetëve, i cili i referohet të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, kërkon vetvetiu dhe natyrshëm që edhe libri i cili i u shpall profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam të ishte Khatamul Kutub, pra vull e të gjithë librave dhe i pajisur me të gjitha cilësitë dhe vetit. Me të vërtetë, ai është i pajisur me këto cilësi, sepse sipas ligjit dhe parimit të shpalljes së Zotit, sa më e fuqishme të jetë forca shpirtërore dhe hieshia e brendshme e njerëzit, aq më të fuqishme janë forca dhe indikimi i fjalëve të tij. Me që fuqia hyjnore dhe vetit e brendshme të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam gjendeshin në shkallën më të lartë, ku nuk ka arritur dhe as nuk mund të arrijë askush tjetër. Prandaj edhe Kurani famlar gjendet në shkallën dhe pozitën më të lartë, që nuk ka arritur asnjëri nga librat dhe shkrimet e mëparshme. Pra, me që dhuntia, aftësia dhe fuqia shpirtërore e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam gjenden në nivelin më të lartë, prandaj edhe të gjitha cilësitë dhe vetit e mrekullisë së fjalës u përsosën në Kuranin famlar, i cili zbriti mbi të. Kështu, i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam u shpall vull e të gjithë profetëve, ndërsa libri i tij u konsiderua vull e të gjithë librave. Në përputhje me të gjitha pozita dhe arsyet për të qenit fjalë e mrekullueshme, ky libër padyshim gjendet në pozitën më të skajshme dhe më të lartë, qoftë nga elokuenca apo retorika, qoftë nga renditja e temave apo mësimet e parashtruara, qoftë nga përsosmëria e mësimeve dhe qoftë nga frutat e tyre. Pra në çfarë do aspekti të vështrojmë Kuranin famlar në shfaqjet e përsia dhe përsosmëria e tij. Kjo është arsyeja pse Kurani famlar, duke bërë thirrje për të paraqitur një libër të ngjashëm me të, nuk e kërkon ngjashmërinë në ndonjë aspekt të saktuar, por kërkon një shembull i cili të ketë ngjashmëri me Kuranin mbi vija të përgjithshme. Pra, mund ta ballafaqoni në çdo aspekt, qoftë në elokuencë apo shprehshmëri,
qoftë në kuptim si apo synim, qoftë në bazë të mësimeve, profecive dhe shpërfaqjen e së padukshmes. Kurani është mrekulli në çdo aspekt të tij. Pastaj, duke treguar rëndësinë e Kuranit famlar, ai na tërheq vëmendje dhe shkruan: po të na mungon te Kurani famlar dhe vetëm këto veprat e hadithit ishin gjithçka për të krenuar për besimin dhe konceptet e fesë, atëherë nga turpi dhe poshtrimi nuk guxonim dot as për të dalë para popujve të tjerë. Unë kam menduar thellë për fjalën Kur'an dhe mu zbulua se ajo mbart një profeci madhështore, se vetëm ai libër është i denjë për të lexuar dhe do të vijë një kohë kur kjo e vërtet do të rezatojë kudo, edhe pse shumë libra do të konkurrojnë me të për leximin. Vetëm Kurani do të mbetet si libër për të mbrojtur nderin e Islamit dhe për të batërdisur gënjeshtrën, ndërsa të gjithë libra përveç tij do të vlenë vetëm për të flakur. Kjo është kuptimi i fjalës Furqan, domethënë është vetëm ky libri që dallon të vërtetën nga gënjeshtra, dhe asnjë hadith apo libër tjetër nuk barazohet me të. Prandaj tashmë lërini gjithë librat e tjerë dhe ditën e natën lexoni vetëm librin e Allahut. Është shumë i pabesa ai që nuk interesohet për Kur'anin dhe gjithmonë anohet nga librat e tjerë. Xhamati unë duhet të angazhohet zellshëm me gjithë shpirt për të studiuar dhe për të përsjatur këtë Kur'an famlar dhe të heqë dorë nga interesimi i tepërt ndaj haditheve. Është për të ardhur keq që leximi dhe studimi që u bëhet haditheve nuk i bëhet Kur'anit. Nëse ju merrni në dorë armën e Kur'anit famlar, fitoria juaj është e sigurt, sepse para kësaj drite e hijshme nuk mund të qëndrojë asnjë errësirë. Pastaj Mesihu premtues selam thot në lidhje me reformën, ai thot si mund të arrihet ndryshimi dhe reformimi? Përgjigjja është namazi, esenca e të cilit është lutje. Pastaj thot studiojini Kuranit famlar, sepse gjithçka gjendet në të. Aty gjendet shpjegimi i së mirës dhe të keqes dhe paralajmërimet e kohës së ardhshme. Pra, gjëja e parë për të cilin duhet të interesohemi është kryerja e namazeve. Sidomos në këto ditë të Ramazanit duhet të jemi veçanërisht të kujdesur për namazet bashkë me xhamat. Sepse edhe Kurani famlar ka një lidhje të ngushtë me Ramazanin, prandaj gjithashtu duhet të lexojmë dhe të studiojmë Kuranin në këto ditë. Mesihu premtues selam pas thot: kuptoni mirë se besimin që paraqet Kurani është i tillë se askush nuk mund të ngrejë akuza drejt tij. Bekimet dhe frutat e tij janë të freskëta që shfaqen vazhdimisht. Ungjilli nuk e paraqet fen plotësisht. Mësimet e tij mund të ishin të përshtatshme për kohën e vet, por jo për gjithmonë apo për çdo situatë. Kjo krenari i përket vetëm Kuranit famlar, se në të Allah lartësuar ka përshfaqur shërimin e çdo sëmundjeje, edukimin e të gjitha fuqive dhe mënyrën e largimit të asaj ligësie që shfaqet vetvetiu. Prandaj recitoni Kuranin famlar, vazhdoni lutje dhe orvatuni për t'ju nënshtruar sjelljen tuaj këtij mësimi të bukur. Kalifi i tretë Rahimullah kishte rrëfyer se një herë në kohën e udhëheqësit kinez Mao Zedong, një ministër i Pakistanit kishte shkuar në Kinë për një vizitë zyrtare. Ai e pyeti udhëheqësin Mao se si kishte arritur të krijonte një revolucion në popullin e tij. Ai ju përgjigj se ju përse më pyetni mua? Shikoni modelin e profetit tuaj, lexoni Kuranin dhe zbatojini në jetë dhe kështu do të arrini gjithçka që dëshironi. Pra, edhe të tjerë që ndonse nuk besojnë në Islam, por e gjejnë të vërtetën e Kuranit. Pastaj, duke folur për mrekullitë të Kuranit dhe ndryshimet rrënjësore që vijnë përmes nënshtrimit ndaj tij, Mesihu premtues selam shkruan: mrekullia e dyut e Kuranit, gjithnjë e pranishme dhe e qartë për ne, janë ato ndryshime rrënjësore që i pësuan sahabët e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Nëpërmjet bindjes dhe nënshtrimit të tyre ndaj Kuranit
dhe indikimit shpirtëror të profetit alayhis salam. Nëse shohim se si ishin dhe çfarë sjellje kishin ata para se të pranonin Islamin dhe çfarë ndryshime të pastra ndërmorën sahabët kur përfituan nga shoqëria e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe nga bindja e Kuranit famlar, nga një gjendje të jetë folliqur e besimit, moralit dhe gjuhës, me të gjitha zakonet dhe sjelljet e tyre të pista, ata kaluan në një gjendje të pastër dhe fisnike, duke parë këtë ndikim madhështor i cili u derdhi qenjeve të tyre të ndryshkura një freski, shkëlqim dhe gjallëri. Na duhet të pranojmë se ky ndryshim ishte jashtëzakonshëm, i cili krye nga fuqia e veçantë e Zotit të Lartësuar. Mesih premtues selam shpjegoi dy arsye, pra ndikim shpirtëror i të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe zbatimi i porosive të Kuranit famlar. Pastaj e shkruan: "Kjo është një fakt i njohur, por çdo njeri të drejtë që kjo është një fakt i njohur për çdo njeri të drejtë që po ata që ishin ignorant, të pa civilizuar, të egër dhe të dhënë vetëm pas epshit, kur hyn në Islam dhe pranuan Kuranin famlar, ndryshuan rënjësisht. Indikimi i fjalës së Zotit dhe shoqëria e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam shumë shpejt ndryshoi kryekëput zemrat e tyre. Nga periudha e ignorancës, ata pasuruan me urtësitë shpirtërore. Duke lënë dashurinë e kësaj dunjaje, ata u zhytën në dashurinë hyjnore, aq sa që braktisën vendlindjen, pasurinë, të afërmit, nderin dhe të gjitha kënaqësitë e kësaj jete, vetëm për të fituar pëlqimin e Allahut xhallashanuhu. Të dyja këto gjendje, pra ajo më pashme dhe kjo jetë e tanishme që ata fituan përmes Islamit, janë përmendur në Kur'an aq qartësisht saqë lexuesit të sinqert vetvetishëm i mbushin syt me lot. Çfarë ishte ajo që i tërhoqi ata aq furishëm nga një botë në atë tjetrën? Ato ishin po këto dy gjëra. E para ishte profeti sallallahu alaihi wasallam me ndikimin e tij të qiltër dhe të fuqishëm shpirtëror. E dyta ishte influenca jashtëzakonshme dhe rezultatet e manitshme që solli fjala fisnike e të gjithëmshirshmit, të cilat liruan një mori shpirtrash nga robëria e errësirës së pafundme dhe i shpurën drejt dritës. Me të vërtetë këto efekte të Kuranit janë të pashembullta dhe askush nuk mund të parashtroje qoftë një provë për ndikimin dhe reformën e tillë të sjellë nga ndonjë libër tjetër hyjnor. Qindra mira shpirtrat fisnike kanë vërtetuar se përmes bindjes ndaj Kuranit zbresin bekimet e Zotit dhe krijohet një lidhje e këndshme me Zotin e dashur. Rrezet e atributeve të Zotit dhe shpalja e tij zbresin në zemrën e njeriut dhe njohurit e thella dhe urtësit derdhin nga goja e tij. Atij i dhurohet një mbështetje fuqishme te Zoti i Lartësuar dhe një besim të patundshëm. Zemra e tij ushqehet me një dashuri të ëmbël. Zemra e tij ushqehet me një dashuri të ëmbël, e cila shfaqet dhe forcohet nga kënaqësia e takimit. Po të shtypen dhe të bluhen ata midis gurëve të vuajtjes dhe të mundimit dhe të shtrëngohen nga kthjetrat e vështirësisë, prap se prap nuk do të kulloj asgjë përveç dashurisë së Zotit. Pra, Huzuri shpjegon që sa më shumë të bluhen apo të shtrëngohen apo të shtrudhen, siç ne përdorim grirësi apo shtruse. Pra, thelbi që del, lëngu që del për tyre, është lëngu i dashurisë së Zotit të Lartësuar. Pra, është vetëm ky lëng që del sepse ata e kishin studiuar Kuranin famlar dhe kishin vepruar në përputhje me të dhe duke dashur profetin sallallahu alajhi wasallam, ata ishin nënshtruar ndaj tij dhe ndiqnin modelin e tij. Mesih premtues sallallahu alajhi wasallam vazhdon të shkruaj, ai thotë: "Bota nuk është e njohur me ta, ndërsa ata janë shumë larg dhe të lartë prej saj. Zoti sillet me ta në mënyrë të veçantë. Vetëm ata dinë se Zoti ekziston dhe vetëm ata dëshmojnë se kur ngrehin duart për lutje, Zoti dëgjon dhe u pranon lutjet. Zoti u përgjigjet kur ata e thrasin. Kur ata i kërkojnë Zotit strehim dhe mbrojtje, ai ju afrohet me vrull. Ai i do më shumë se një baba i dashur dhe zbret bekimet dhe mirësitë e tij mbi shtëpitë dhe muret e tyre. Pra ata jetojnë. Pra ata njihen
përmes mbështetjes së dukshme, të padukshme, shpirtërore dhe materiale. Zoti mbështet në çdo fushë sepse ata janë të Atij, ndërsa Ai është i atyre. Dhe këto nuk janë thjesht fjalë, por janë fakte të mbështetura me prova. Pastaj Huzuri shpjegon që zhvillimi i vazhdueshëm kërkon që ne të zbatojmë mësimet e Kuranit. Nuk mjafton vetëm të pranojmë dhe të besojmë, por thelbi qëndron që gjithçka që ka mësuar Zoti nëpërmjet Kuranit famlar, muslimani duhet të jetë plotësisht i bindur dhe nënshtruar ndaj tyre. Derisa nuk e bën këtë, ai nuk mund të arrijë asnjë zhvillim dhe asnjë mbarvajtje dhe progres në jetën e tij. Prandaj, sa më shumë njeriu dhe sa më shumë një musliman largohet nga Kurani famlar, aq më shumë largohet nga progresi dhe nga zhvillimi. Dhe vetëm Kurani është qelësi dhe arsyeja e zhvillimit dhe mënyra e progresit. Mesih premtues salam, duke këshilluar xhamatin e tij, thotë: bëhuni të kujdesshëm dhe mos hedhni asnjë hap kundër udhëzimit të Kuranit. Unë ju them sinqerisht që ai i cili anashkollon qoftë edhe një porosi të vogël nga 700 porosit të Kuranit e mbyll vet me dorën e tij derën e shpëtimit. Për të mos hyrë në të, rrugët e vërteta dhe të përsosura i ka qelur vetëm Kurani, ndërsa gjithë librat e tjerë ishin vetëm hija e tij. Prandaj lexoni Kuranin me vëmendje dhe duajini fort, me një dashuri të qiltër, që nuk i keni kushtuar askujt. Zoti më është drejtuar me këto fjalë: Al-khairu kulluhu fil Quran. Të gjitha mirësitë gjenden në Kuran. Kjo është e vërtetë. Më vjen keq për ata të cilët në vend të Kuranit të japin e përsi diçka tjetër. Qelësi shpëtimit dhe fitores suaj gjendet në Kuran. Nuk ka asnjë nevojë fetare që nuk plotësohet në Kuran. Në ditën e Kiametit, ai i cili do të vërtetojë apo përgënjeshtrojë besimin tuaj do të jetë Kurani. Përveç Kuranit, nuk ka asnjë libër nën kupën e qiellit i cili mund t'i udhëzojë pa ndërmjetësimin e Kuranit. Zoti ju ka bërë një favor të veçantë duke ju dhënë një libër të tillë si Kurani. Unë ju them sinqerisht se nëse libri që është shpallur juve, nëse do të zbriste të krishterëve, atëherë ata nuk do të kishin gabuar. Kjo dhunti dhe udhëzim nëse do t'u jepi hebrejve në vend të Teuratit, atëherë disa ndër sektet e tyre nuk do të kishin mohuar ditën e Kiametit. Prandaj çmojeni dhe vlerësojeni këtë dhunti të madhe. Kjo është një dhuratë e këndshme dhe një pasuri e pallogaritshme. Po të mos zbriste Kurani, bota do të ngjasonte si një embrion i pist. Kurani është libri para të cilit të gjitha udhëzimet nuk mbajnë asnjë vlerë. Pastaj, duke dëftuar rëndësinë e tij, ai shkruan: Kurani është një libër i cili zbriti në një kohë kur bota ishte rrethuar nga ngatresat e mëdha dhe ishin shfaqur mjaft deformime dhe lajthitje në besim dhe vepër. Dhe pothuajse të gjithë njerëzit ishin përdhosur në imoralitet dhe dogma të prishura. Allah xhalla shanu duke përshkruar këtë gjendje thotë në Kur'anin famlar: "Dhahara al-fasadu fil barri wal bahr." Pra, të gjithë njerëzit, qofshin thestarët e librit apo të tjerët, ishin përfshirë në doktrina të kalbura dhe në një gjendje e katëndisur. Dhe një gjendje e katëndisur kishte pushtuar mbar tokën. Për t'i hedhur poshtë të gjitha besimet e kota dhe të pavërteta, Zoti i lartësuar për të na përudhur pikërisht në një kohë të tillë, zbriti një libër të përsosur si Kur'an famlar. Ai përmban argumente për të mposhtur të gjitha besimet e rrema. Dhe vetëm Fatihaja, e cila recitohet në çdo rekat të 5 vakteve të përditshme, përmban thelbin e besimit në mënyrë të përmbledhur. Pastaj shkruan: Zoti i gjithfuqishëm i ka premtuar fitore një robit të prulur, të dobët, të papërkrahur, të pafuqishëm, analfabet, të pashkolluar, të paditur dhe të paedukuar përmes fuqisë së tij, të plot. Përballë gjithë botës, përballë të gjithë armiqve, përballë të gjithë kundërshtarëve, përballë të gjithë të pasurve, përballë të gjithë të fuqishmëve, përballë të gjithë sunduesve, përballë të gjithë mendimtarëve, përballë të gjithë filozofëve, përballë të gjithë popujve fetar. A mund të dyshojë dikush nga besimtarët apo kërkuesit e së vërtetës se premtime që Zoti i plot fuqishëm i bëri profetit sallallahu alajhi wasallam?
valla ishte puna e njeriut, ndërkohë ato janë përmbushur qartazi në kohën e vet, e madje vazhdojnë të përmbushin edhe sot. Pastaj, duke folur për rregullat e drejtë recitimit të Kuranit, ai thot, dikush kishte pyetur se si duhet recituar Kurani i Madhërisëm. Kurani duhet lexuar me shumë vëmendje, për qëndrim dhe duke menduar thellë. Në një hadith përmendet që janë disa lexues që Kurani i mallkon ata. Kurani i mallkon atë lexues i cili lexon por nuk vepron mbi të. Gjatë recitimit të Kuranit nëse përmendet mëshira e Zotit, atëherë edhe ne duhet t'i kërkojmë mëshirë. Nëse përmendet për ndëshkimin e një populli, atëherë duhet t'i lutemi Zotit për mbrojtje dhe ndëshkimi dhe nga ndëshkimi i tij. Kurani duhet lexuar me shumë vëmendje dhe përqendrim dhe duhet zbatuar në jetë. Pastaj duke nënvizuar qëllimin e të kënduarit Kur'an ai thekson. Njerëzit recitojnë Kur'anin si papagall, pa e kuptuar hiç. Njësoj si një prif lexon kuturu shkrimet e tij të shenjta. As nuk e kupton vet e as nuk marrin vesh dëgjuesit. Tashmë nga mënyra e recitimit të Kuranit ka mbetur vetëm kaq sa të recitohet 2 apo 4 gjuz, e askush nuk merr vesh se çfarë ishte recituar. Maksimum që bëhet është të recitohet me një melodi, të shqiptohet drejt qaf dhe ain. Sigurisht recitimi i drejt i Kuranit është i pëlqyer, gjë që është përmendur edhe në hadith, por qëllimi i vërtet i recitimit të Kuranit është që njeriu të njohë të vërtetat dhe urtësitë e tij dhe të ndërmarrë një ndryshim të qiltër në veten e tij. Të dini se Kurani mban një filozofi të mahnitshme dhe të vërtetë. Ai mban një disiplinë së cilës ende nuk i kushtohet vëmendja e duhur. Derisa nuk mbahet parasysh disiplina dhe renditja e Kuranit dhe nuk studiohet thellësisht, nuk mund të përmbushen qëllimet e recitimit të tij. Pastaj duke treguar se fjala e Zotit përfton dashurinë e Zotit, pra krijon dhe shkakton dashurinë e Zotit, ai shkruan, Mesih premtues selam thot, baza e adhurimit është recitimi i fjalës së Zotit, sepse nëse lexohet apo dëgjohet fjala e të dashurit, ajo sigurisht i ndez ndjenjat dhe tingujt e dashurisë. Kurani gjithashtu përmban ilaç për të zbutur zemrat. Njeriu duhet të lexojë Kuranin shumë shpesh. Kur gjen lutje në të, le të lutet edhe ai. Dhe t'ia kërkojë Zotit atë që kërkohet në të. Nëse aty u përmendet për ndëshkim, atëherë ti kërkojë mbrojtje prej tij dhe të largohet prej asaj sjelljeje të keqe që e çoi atë popull drejt shkatrimit. Nëse zemra është e ashpër dhe e gurtë, atëherë në mënyra për të zbutur atë gjendet në leximin shpesh të Kuranit. Kudo që gjen lutje në të, besimtari pëlqen që ajo mëshirë ta shoqërojë edhe atë. Kurani i ngjan një kopshti. Njeriu duke ecur në të, ndalet dhe merr ndonjë lule. Pastaj gjen një lule tjetër. Kështu që njeriu duhet të përfitojë nga të gjitha nivelet e Kuranit. Pas Kuranit nuk mbetet më nevojë për librin tjetër hyjnor. Ai është i përsosur dhe i përkryer. Kurani famlar zbriti në një kohë kur të gjitha kërkesat dhe nevojat tashmë ishin shfaqur. Të gjitha çështjet morale, fetare, gojore dhe praktike ishin qoroditur, ndërsa skajshmëria dhe e çfarëdo llojet dhe shturja dhe ligësia e çdo natyre kishin arritur kulmin e tyre. Prandaj edhe mësimet dhe porositë e Kuranit i përkisnin shkallës më të lartë. Prandaj edhe sheriati në këtë kuptim u quajt sheriati i fundit dhe i përsosur. Pra ligjet e mëparshme hyjnore mbetën të mangëta sepse ligësitë dhe imoralitetit për përdosjen e të cilave kishin ardhur ata libra ende nuk ishin shfaqur në përmasën më kulmante. Ndërsa kur zbriti Kurani, ato kishin arritur pikën më ekstreme. Prandaj dallimi midis Kuranit famlar dhe librave të tjerë hyjnor është se edhe pse librat e tjerë do të mbeteshin të mbrojtura nga ndërhyrje apo ndryshime, ata për shkak të mangësisë së tyre të brendshme përligjnin ardhjen e një mësimi të përsosur, pra të Kuranit famlar. Ata libra nëse do të ishin të përsosur për kohën e vet, prapë detyronin shfaqjen e Kuranit, sepse kërkesat dhe nevojat e asaj kohe ishte ndryshe nga koha kur zbriti Kurani. Megjithatë, sot e njëjta nevojë nuk e pengon Kuranin për ardhjen e një libri të ri,
sepse nuk mbetet asnjë shkallë tjetër pas shkallës së përsosjes. Po të zëm se mund të vinë një kohë kur parimet e vërteta të Kuranit të deformohen dhe të shndrohen në parimet e shirkut. Njësoj siç ndodhi me Veda dhe ungjit dhe mësimi i qartë i tauhidit, pra të njëshmërisë së Zotit, do të pasojë ndryshime dhe deformime, dhe miliona muslimanë të cilët i përmbahen njëshmërisë së Zotit, do të braktisin këtë rrugë dhe do të ndjekin shirkun dhe adhurimin e krijesës së Zotit. Atëherë sigurisht në të dyja këto situata, ardhja e një ligji të ri dhe një profeti të ri është pashmangshmërisht i domosdoshëm. Por të dyja këto mundësi janë të parealizueshme. Pastaj ai shkruan: të dini se Kurani famlart është burimi i bekimeve të vërteta dhe është mjeti për të arritur shpëtimin. Është faji atyre që nuk u përmbahen porosive të Kuranit. Prej atyre që nuk veprojnë sipas Kuranit, një grup nuk beson as pak në të, madje as nuk e konsideron si fjala e Zotit. Këta njerëz gjenden në shkallë shumë të poshtme. Megjithatë, është për tu habitur dhe për tu ardhur keq për ata që besojnë Kuranin si fjala e Zotit dhe konsiderojnë si ilaç shërues i shpëtimit, por prapë nuk zbatojnë urdhrat e tij. Një pjesë e mirë për tyre nuk e kanë lexuar Kuranin për asnjëherë gjatë gjithë jetës. Shembulli i atij i cili injoron dhe shpërfill fjalën e Zotit i ngjan atij njeriu i cili di se filan burim është mjaft i pastër, me ujë të ëmbël dhe të freskët, i cili ka fuqi shëruese kundër mjaft sëmundjeve. Por edhe pse është i etur dhe i sëmurë nga shumë sëmundje, ai nuk i afrohet atij burimi. Kjo është fatkeqësia dhe ignoranca e tij. Atij duhet të vinte buzët mbi ujë dhe të kënaqej nga uji i tij, i këndshëm dhe shërues. Por pavarësisht njohurisë, ai mbetet larg atij, sikur një ignorant, dhe mbetet i tillë derisa ai përfundon vdekja. Gjendja e këtij njeriu është mjaft e mjerueshme dhe por edhe edukative. Gjendja e muslimanëve sot është pikërisht e tillë. Ata ndonë se e dinë se qelësi të gjitha arritjeve dhe fitoreve është në Kur'an dhe ne duhet t'i përmbahemi atij, por nuk tregojnë as pak respekt për të. Çfarë mirimi tjetër pret ky popull? Kur ata e quajnë gënjeshtar, shpifa dhe dejal atë person i cili usoret drejt Kuranit me shumë dashamirësi, sinqeritet dhe dhemshuri, madje me urdhën e Zotit të lartësuar. Pra, muslimanët kishin nevojë që të ndiqnin atë, edhe të vlerësonin dhuntin e këtij burimi dhe të çmonin atë dhe të vepronin sipas tyre. Edhe kështu sigurisht ne do të shikonim që Zoti do t'i largonte mjerimet dhe vështirësitë dhe vajtjen e tyre. Sikur të muslimanët të kuptonin këtë, edhe që Zoti u ka hapur një rrugë të drejtë, duke hesur mbi të cilën ata mund të arrijnë fitore dhe mund të arrijnë shpëtim dhe liri nga të gjitha vajtjet e tyre. Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam shkruan: është e vërtetë se ndonë se shumica e muslimanëve kanë harruar Kuranin famlart, shkëlqimet, mirësitë dhe ndikimet e tij janë të pashtershme dhe aktuale në çdo kohë. Andaj edhe unë jam dërguar për të vërtetuar këtë. Allahu lartësuar ka dërguar robërit e tij për mbështetjen dhe për krahjen e Kuranit, sipas nevojës në çdo kohë, ashtu siç kishte premtuar në Kuran: Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Do me thënë sigurisht ne e kemi zbritur këtë përkujtim, pra Kuranin, dhe ne do të mbrojmë atë. Pastaj ai shpreh dhimbjen e tij të thellë duke këshilluar xhamatin. Me këto fjalë ai shkruan: dua t'ju bëj një porosi të rëndësishme, që të mos e lini Kuranin si diçka e braktisur, sepse jeta juaj gjendet në të. Ata që nderojnë Kuranin do të nderohen në qiell. Ata që japin e përsi Kuranit karçi çdo hadithi dhe thënieje tjetër do të gëzojnë e përsi në qiell. Për njerëzit nuk ka asnjë libër mbi sipërfaqen e tokës përveç Kuranit, dhe për të gjithë bijtë e Ademit nuk ka asnjë profet apo ndërmjetës përveç Muhamedit Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Pra, këto ishin disa
nga citatet e mësuesve të Premtullah Salam në lidhje me Kur'anin famlar, në lidhje me rëndësinë e Kur'anit, në lidhje me rëndësinë e leximit të Kur'anit, në lidhje me rëndësinë e vëmendjes ndaj tij dhe nevojës së zbatimit të mësimeve të tij. Allah na mundsof që gjatë këtij muaji të madhërisëm përfitojmë nga vlerat e këtij muaji, të interesohemi drejt Kuranit, të lexojmë dhe të analizojmë dhe të përsjatim mbi Kuranin. Ato pjesë të Kuranit që ne kemi harruar gjatë kësaj periudhe, se edhe njerëzit lexojnë, mbajnë mend, edhe pastaj harrojnë disa pjesë të Kuranit, le të përsërisim gjatë këtij muaji. Edhe ato porosi që ne kemi anashkalluar, mundohemi dhe përpiqemi të zbatojmë gjatë këtij muaji. Allah na mundsof të gjithëve. Sot do të udhëheq 2 xhenaze pas namazit. Një është xhenazja e pranishme, që është i të ndjerit Kalim Ahmed Wasim Sahib, i cili ishte një punonjës i Matas. Ai ndroi jetë me datën 6 korrik për shkak të një infarkti. Ishte 54 vjeç. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gjushi i tij atror ishte Hazrat Haji Muhammadin Sahib Dervish nga Kadiani, ndërsa gjushi i tij amnor ishte Sayyid Sadiq Ali Sahib nga Saharanpur të Indis. Ai ishte dhëndri i të nderuarit Mubarak Sake Sahibit, i cili ka qenë misionar edhe ka shërbyer edhe si drejtor i përhapjes për avakilët të pëshir në Angli. Kalim Sahibi ishte që nga fëmijëria ishte shumë aktiv për të shërbyer xhamatit, edhe në Karachi, në Pakistan ishte antar i këshillit lokal, pastaj kur shkoi në Abu Dhabi, shërbeu si zëvendës presidenti i xhamatit. Në vitin 1989 ai u emigrua në Angli, edhe këtu shërbeu në Majlis Khuddam al-Ahmadiyya, edhe në departamentin e financës, edhe në khidmat e khalq, pra në shërbimet humanitare, edhe në Gjelsa Salana. Në vitin 1993 kur u themelua Mataja, ai ishte një ndër punonësit të parë të Matas, edhe kujdese për mirëmbajtje dhe për çështje teknike. Shërbeu në mjaft departamente, edhe ishte drejtor i departamentit të përkthimit, ka shërbyer edhe speaker edhe si moderator në Mata. Ishte një shërbëtor besnik i kalifatit, punonte me shumë ndershmëri, me shumë sinqeritet, kishte një sille me shumë dashuri edhe me stafin e punës, respektonte dhe nderonte ata. Ka lënë pas nënën e tij të vjetër, të moshuar, bashorten e tij Sara Wasim, zonja Sara Wasim, edhe një vajzë dy djem. Ishte shumë i respektueshëm, respektonte shumë prindërit e tij, edhe vëllezërit edhe motrat, edhe bashortja e tij thotë, unë e kam parë gjithmonë të kridhur në shërbimin e xhamatit, edhe ishte një shërbëtor në kuptimin më të mirë të fjalës. Besonte fuqimisht në vullnetin e Zotit, edhe madje u jepte kuraj edhe të tjerëve që të mbështetin tek Zoti. Shquhe edhe nga mikpritja e tij, shërbente me shumë dëshirë, me shumë edhe motra e tij dëshmon dhe shkruan që ai ishte plotësisht i pastër nga reklamimi, nga dukja, nga shfaqja, lexonte shpesh edhe librat e mësuesve të Premtullah Salam. Edhe një koleg i tij, Asim Shahzad Sahibi, shkruan që unë kam punuar 11 vjet me Kalim Sahibin në Mata, edhe i kam gjetur një shërbëtor, një punëtor i sinqert, të përkushtuar dhe të përulur të kalifatit. Edhe gjithmonë sille me shumë dashuri, me shumë dhëmshuri me të tjerët, me kolegë të tjerë. Një herë e pash duke pastruar bllokun e Matas, pash që ai pastronte, edhe unë e pyeta pse po pastroni vetë, mund të thoni të tjerëve për të pastruar. Ai më tha
që kur ishte përuruar bloku i Matas, edhe huzuri fliste për mua që kur kalifi jepte këshilla punonisëve vullnetarëve të Matas, ai ndër të tjerët këshilloi edhe për të mbajtur pastërti në ambient. Edhe në momentin që ai këshillonte, ai pra kalifi shikonte drejt meje, prandaj unë mora si porosi të parë këtë këshill, edhe gjithmonë përpiqem të pastroj vetë këtë ambient. Edhe një herë duke parë videoklipet të vjetra të Matas, ai dëgjoi një citat ku thuhet që edhe Mataja është një institucion i fuqishëm për të vazhduar dhe për hapur misionin e Mesihut të Premtuar selam. Duke parë këtë videoklip, ai filloi të qante me dënes, e thoshte o Kalim, ti je sa me faqe je që edhe ti Zoti të ka mundësuar të kontribuosh në këtë mision. Ai njëherë kishte të drejtë për të marrë leje, edhe bëri një kërkesë për të kërkuar leje nga Atal Mujib Rashid sahibi, nga imami i Xhamisë së Londrës. Imam sahibi i tha që nuk e pranoi kërkesën për leje, duke arsyetuar që kishte shumë punë. Ai pranoi me zemërgjerësi, mori kërkesën që kishte donte të dorëzonte, edhe e grisi, por nuk kishte asnjë lloj mërzie apo zemërimi, por me qiltërsi të zemrës ai pranoi këtë porosi edhe këtë vendim. Edhe Khalid sahibi shkruan që Ravil sahibi, i cili vinte her pas here në kohë të ndryshme, edhe për këtë arsye dhe ne të dy kur shkonim i thoshim Kalim sahibit leje për të punuar në studio, nganjëherë punonim deri vonë, edhe ai sa herë që i thoshim, ai thoshte kurdo që keni nevojë më lajmëroni, edhe unë do të jemi gatshëm edhe do të jemi prezent. Pra, edhe kur vinte për të më takuar mua, thoshte fëmijëve të rinin përpara, ndërsa vetë ule mbrapa. Pra, në këtë mënyrë, nëpërmjet meje, donte që edhe fëmijët e tij të kishin dashuri dhe kishin lidhje me kalifatin. Allahu plotsoft dëshirën e tij dhe edhe fëmijët e tij gjithmonë të kenë lidhje të fuqishme me kalifatin. Ata të dy prindrit, pra edhe ai edhe bashortja e tij, kanë edukuar shumë mirë fëmijët e tyre. Allahu u bëft të dobishëm për xhamatin, edhe Zoti ndihmoft edhe i ruajt ata. Allahu dhënë sabër dhe durim bashortes së tij edhe nënës së tij. Amin. Gjenazja e dytë i përket Haji Asim Zaki Bashiruddin sahibit të Amerikës, është një gjenaze në mungesë. Ai ndroi jetë me datën 22 qershor 2014. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Për disa vjetësh vuante nga kanceri, megjithatë përballoi këtë vuajtje me shumë durim, me shumë guxim, edhe asnjëherë nuk shfaqi vështirësinë dhe këtë vuajtje. Ai ishte lindur në një familje të krishtere në vitin 1929, me datën 26 maj, që nga familja ishte lidhur me fen, edhe në rini për shkak të interesimit të tij për të lexuar, për të studiuar, ai u njoh me xhamatin. Edhe në vitin kur ishte vetëm 19 apo 20 vjeç, ai pranoi xhamatin edhe u ndartsua në Ahmediyat. Kishte një besim të palëkundur në qenin e Zotit të lartësuar. Ishte shumë i durueshëm dhe shumë mirënjohës. Pra ishte një personifikim i vërtet i një besimtari. Ai pati mundësi të takohej me shumë personalitete të shquara të xhamatit. Në vitin 1940 ishte takuar me Çodri Zafrullah Khan sahibin, ndërsa në vitin 1979 ishte takuar me kalifin e tretë rahimullah aleh. Asim sahibi i ndjeri tregonte rrefente për këtë takim që kur takua me kalifin e tretë, më duk sikur se kishte një aureol e shoqëronte, qëndronte rreth kalifit të tretë.
ishte edhe antar I Këshillit Kombëtar të Amerikës, të Xhamatit. Punonte në Seattle edhe nganjëherë rinte 2-3 muaj larg shtëpisë, edhe ai kishte lënë atë punë vetëm për shkak të aktivitetet të Xhamatit. Njëherë për të marrë pjesë në një aktivitet të Xhamatit shkonte ngiste shumë shpejt makinën, edhe policia ndaloi, edhe duke parë atë në një kapuç e pyeti ku po shkoni, në kish, domethënë në xhami. Edhe ai u përgjigj po. Edhe ai polici mbase ishte njëri I mirë, edhe tha mirë, te nuk do të gjobis, por këtë gjobë që keni që do të paguaj këtu, do të paguash në aty ku shkon ti, pra në xhami. Pra e momentin që mbriti ai, gjën e parë që kishte bërë, kishte paguar $85 pra gjithë sasin e gjobës e kishte paguar si kontribut në xhami. Ishte njëri, pra ishte shumë I ndershëm, edhe në xhami që është ndërtuar në Seattle, ai ishte kontribuesi më I madh në të. Në vitin 1970 kishte kontribuar aq shumë sa mjaftoni për të blerë një makinë të re. Kishte shumë dëshirë edhe për të përhapur mesazhin e xhamatit, edhe në makinën e tij mbante një tavolinë që mund të palose, mbante libra dhe fletpalosje, edhe kudo që shkonte ngrinte një atë tavolinë edhe bënte thirrje. Edhe në bibliotekën e Seattle-it kanë vendosur ka quar librat e xhamatit dhe fletpallosje. Pra gjithmonë ishte gjithmonë merakose për progresin e xhamatit, edhe kishte një dashuri të veçantë me xhamatin, me kalifatin. Edhe ka lënë përveç bashortes ka lënë 4 fëmijë. Allahu I lartësoft nivelet e tij shpirtërore dhe edhe mundsoft edhe fëmijët e tij të ndjekin rrugën e tij të virtuteve të mirësisë. Amin. Allahumma amin. और बच्चों को भी नेकियों पर कायम रहने की तौफीक अता फरमाए. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.